plazhet më të populluara e të rrezikuara nga peshkaqenët në botë. Këtë periudhë të vitit, lajmet e lidhura me peshkaqenët fillojnë të qarkullojnë më së shumti, ndër vendet më të kërcënuara janë plazhet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Së fundmi në New York ka pasur raste kafshimesh të peshkaqenëve, ndërsa shumë të tjerë janë filmuar nga kamera amatore, duke notuar shumë pranë njerëzve. Kishte vetëm 57 sulme të paprovokuara të peshkaqenëve të konfirmuar vitin e kaluar, nga një popullsi globale prej 8 miliard, 5 prej të cilave ishin fatale. Megjithatë, disa vende në mbar botën kanë norma shumë më të larta të sulmeve të peshkaqenëve se të tjerët, me numrat që rriten me kalimin e viteve. Le të hedhim një vështrim në vendet në mbar botën me shkallën më të lartë të sulmeve të peshkaqenëve midis viteve 2012 dhe 2023. Florida, 259 sulme. Australia, 143 sulme. Hawaii, 76 sulme. Carolina e Jugut, 45 sulme. Carolina e Veriut, 31 sulme. Afrika e Jugut, 29 sulme. California, 29 sulme. Ishujt Reunion, 19 sulme. Brazil, 10 sulme. Bahamas, 5 sulme.